أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فلندريمت ماضين زوت الله جل جلاله ما فلندريمت مت سنشرتا ashtu si që meriton madhështia ti të falenderohet. Zoti hynë, ty të qofshim falë për çdo mirësi dhe begati që na falë. O Allah, ty të lutemi, o Zot, na falë dhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zot, ty të lutemi, ja Rabbel Alamin, o Zot i digjith botrave, ti që ke ndorë gjithë shka, na udhëzon rrugën e drejtë, në dorën tënde është udhëzimit i udhëzuesi dhe orientuesi, nuk ka dyshim atë që ti orientove, kush mund të humbi nga rruga dhe udhëzimi yt. Atë i cili zgjodhi për vetë vetën e ti humbjen dhe devijimin, kush mund të sjellin rrugën e mbarë dhe drejt përveç teje, o Zot. Prandaj me thellësinë e shpirtit dhe me sigurinë e zemrës dhe gjithë ekzistencës tonë dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin je vetëm ti, o Zot i gjithësisë, Allahu xhelle xhelaluhu. Nuk ka Zot tjetër të adhuruar përveç teje. Siç dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut. O Zot, dërguaj ati salavatet e selamet tona. O Zot, ati familjes ti, shokve ti, dhe o Zot, falje dhe mshiroj dhe mbuloj me mirësi dhe begatit e tua dhe gjitha ta besimtar dhe besimtare që me drejt dhe me sinceritet ndjekin rrugën e këtyre njerëzve të mirë deri në ditën e fundit. Amin. E lusë Allahun Gjeleshanu që dhe gjithë sot si që jemi në këtë ditë të begat gjumaje, në këtë vend të begat gjumaje, i madhi Zot na fali mëkatet dhe të na fali dhe gjithë gabimet tona. E lusë Allahun Gjeleshanu të na përfshinë mshiren e ti, e si që jemi bashkë në këtë vend begat, jemi në vendet begata pranë ti, pranë profetit alehi salatu e selam, në gjennetet e larta. Pa dyshim, Allahu Gjeleshanu është ai cili ka në dorë gjithçka, është ai cili fal shumë. Sot me lejen e të madhit, Zot do të qëndrojmë me një hadith të vogël dhe të shkurtër, por se është hadith shumë i madh. Hadith i cili mbase dikush prej nesh e ka lexu, por se mbase nuk ka qëndru me të ashtu si që duhet, pra dhe mi kushtu rëndësin e veçan dhe mi kushtu pra atë vlerën që ka hadithi, me pa me syrin e vlerësimit edhe me pa me syrin e rëndësis veçan. Është një hadith cilin jam i sigur se shumë prej nesh e kemi një gju. Por se sot do të qëndrojmë që të përcjellim mesajet e bukrat këti hadithi, mesajet e mdha, të cilat më shumë se kur neve na duen sot, me lejen e Allahu Gjeleshanuhu. Bëhet fjalë për hadithin cilin e transmiton Abdullah ibn Mesudi, e transmeton Abdullah ibn Umeri, e transmeton Ebu Ejub el Ansari, e transmetojnë pra disa nga sahabët e profetit alayhi salatu wassalam, dhe është hadith i sakt, në cilin i dërguari Allahu tregon për vetveten e tij për një event shumë të madh, për një takim shumë të madh që ka ndodhur në historinë e njerëzimit. Është një takim që mund cilësohet takimi më i rëndësishëm dhe takimi më i madh, pasi ai ka qenë me njerëzit më të mëdhej ose midis njerëzve më të mëdhej, dhe ka qenë në vendin më të lartë kur mund të jenë takuar ndonjëherë dy njerëz bashkë. Bëhet fjalë për takimin midis profetit ton dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam dhe Ibrahimit alayhi salatu wassalam.
i cili bëhet në qiellin e 7 natën Isra's dhe Mirajit, ku thot profeti alayhi salatu wassalam takova Ibrahimin alayhi salam profetin e Allahut natën e Isra's dhe Mirajit dhe ai i thot mua më dha një mesazh shumë të madh. Dhe ai dhe profetit alayhi salatu wassalam një mesazh ja Muhammed, o Muhammed. Pra në këtë takim i cili ndodh jashtë vëmendjes kamerave edhe jashtë prezencës medjave, kthehemi 1400 ca vjet përpara në histori që ta përcjellim të qartë edhe të freskët edhe të kthjellët këtë histori të madhe e cila jep një mesazh shumë madh për çdo besimtar. Ibrahimi alayhi salam, njeriu i dashur i Allahut për cilin Allahu xheleshanu tha: "Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila." Një njeri, imagjinojeni vetë që i madhi Zot thotë kam përzgjedhur për mikun tim dashur edhe të ngushtë e shpallin Kur'anin famlar. Ibrahimi alayhis salam sa vende përmend i madhi Zot në Kur'anin famlar dhe thotë: "Wa Ibrahim alladhi wafa." Dhe Ibrahimi i cili e përmbushi misionin e tij më së miri, pra misionin hyjnor që i pat ngarkuar Allahu xheleshanu, dhe që njëri i besës dhe njëri i stabilizuar dhe njëri pra i vendosur në rrugën e Allahu Gjeleshanu, nuk bëhet fjalë që të ketë dy çështje, të cilat pra njëra e knaqë Allahun dhe tjetra është që nuk e knaqë Allahun Gjeleshanu, vetëm se Ibrahimi a.s. anon aty ku knaqët i madhi Zot Allahu Gjeleshanu. E i madhi Zot thot në Kuranin famlart: "Inne Ibrahime kane umme." Me të vërtet Ibrahimi a.s. mbase i vetëm ishte për ndonjë moment në jetën e tij, pra kur ai përcjellte mesazhet hyjnore, por sa ishte sa një ummet, sa një popull i tërë tek Allahu xheleshanu peshon, sepse ai ishte në rrugën e drejtë, ishte pra me të vërtetën dhe i përcjellte njerëzve mesazhet e Allahut xheleshanu. Juve po të shikoni vëllezër të nderuar edhe motra muslimane, namazin e kemi shtyllën e islamit, namazin e kemi shtyllën e fesë tonë, është i vetmi obligim nga të gjithë obligimet e tjera i cili u caktuar pra dhe u obligua lart në qiell, ndryshe nga obligimet e tjera që zbritën pra verdiktet hyjnore për tonë këtu në tokë. Sepse ky namaz është ai i cili ty shpirtërisht të ngren lart. Është ky namaz i cili ty më një herë duke i te i kalu hapësirat e qejve, të lidh me Allahun xhelle xhelaluhu. E profeti alayhi salatu wassalam thot: "Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid." Në momentin që është në sejdë njeriu duke fal namaz, pra është më të afërmi me Allahun xhelle xhelaluhu. E ky namaz i cili ka përcen pra që të lidh me Allahun xhelle xhelaluhu drejt për drejti, pa pengesa, pa ndërmjetës, është i vetmi obligim që u obligua dhe u bë pra detyrimi i tij lart në qiell kur ishte profeti alayhi salatu wassalam. Atëherë vllai im, a ke vranë ai herën menje, si ka mundësi që Allahu xheleshanu në këtë namaz na obligoi neve që bashkë me profetin ton dashur alayhi salatu selam, kur dërgojmë salavat për të, dërgojmë edhe për Ibrahimin alayhi selam tek salavati kur jemi tek teshehudi, miliarda e miliarda musliman që nga koha e Muhammed Mustafa alayhi salatu selam deri sa të ketë jetë njerëzia, sa do të ketë musliman mbi faqen e tokës që do të falin namaz, që të gjithë pra thon Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Ma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Kema barik ta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. O Zot, dërgoj salavatet Muhammedit alayhi salatu wassalam, për shëndetjet tona, duat tona, lutjet tona, gjithashtu familjes ti, por edhe Ibrahimit edhe familjes ti. O Zot, dërgoj begatit e tua, pra bereqet e tua e Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes ti, por edhe Ibrahimit edhe familjes ti. A ke vranë i hermenin vlajime dhe motra ime, si ka mundësi që të veçohet ky profet nga të gjithë profetet e tjerë dhe të jetë pra namazin tonë, çfarë na lidh neve me këtë profet të madh? Thonë dietarët e islamit kur shtrohet kjo pyetje, thotë e para, thotë sepse Ibrahimi a.s. nuk ka dyshim se mbas Muhammed Mustafa a.s. është profeti më i madh, më gjigandi. E kjo është e vërtetuar edhe nga tekstet hyjnore. Gjithashtu thonë të gjithë besimtarët e feve qellore, krishterë, çifut, musliman, që të gjithë e besojnë Ibrahimin alayhis salam dhe pranojnë si profet Allahu xheleshanu dhe kanë përnder që të jenë djegësit e tij, pavarësisht se dy prej tyre, pra krishterët dhe çifutët, janë vetëm thjesht pretendues,
dhe janë vetë muslimanët ata cilët hecin në rrugën dhe në besimin e ti. Si që thotë Allahu Gjeleshanu, nuk po e themun, e thotë i madhi Zotë, thotë ma kana Ibrahimu jehudijen, wala nasranija, walakin kana hanifen muslima, wa ma kana minel mushrikin. Nuk ishte Ibrahimi a.s. Nuk ishte as i krishterë as i çifut, përsa ishte musliman me besimin e drejtë që kanë muslimanët, me besimin monoteist tek një Zot i vetëm dhe asgjë tjetër përveç tij, pra që tjetë krijues i gjithçkaje. Ndërsa në ajetin tjetër thot inna awlan nasi bi Ibrahim lalladhina tabauhu, me të vërtet njerëzit më parsor që e meritojnë që të jenë të afërt me Ibrahimin alayhis salam janë ata cilët e ndjekin dhe e pasojnë atë në besimin e ti. Wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu, gjithashtu thot Allahu xhaleshanu, dhe ky profet, pra për Muhamedin alayhis salatu wassalam, dhe besimtarët e tij, ata cilët e pasuan atë. Pra Ibrahimi alayhis salam, vllai im, ka gradat edhe ka pozitat e mëdha tek Allahu xhaleshanu si profet, si gjigant i njerëzimit. Gjithashtu thon dietarët e Islamit, në momentin që e ka takuar Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, atje ku i takoi Allahu xhaleshanu në qiellin e 7, i thot ja Muhammed aqri ummetaka salam, përcilli prej meje ummetit tën selam, pra paqe, përshëndetjet më të përzemërta. E neve Allahu Gjeleshanuhu na e caktoj që namazin ton t'i qëjmë edhe në selamet Ibrahimit, sepse a i gjdo kujt për jumetit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam i ka qu selamet. Gjithashtu thuet, si që thonë djetarët e Islamit, se në momentin që ka ndërtu qabën, a i bashkë me familjen dhe me fëmijët i është lut dhe ka thonë, ja Rabbi o Zoti im, për çdo musliman, për çdo besimtar nga ummeti i Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, që do e vizitoj këtë shtëpi, pra për qabën e madhnushme, o Zot, jepi ati mirësi dhe begati dhe çoj selamet e mia. E ne lutemi për mirësi dhe për begati për te dhe për familjen e ti, ashtu si që shlutë edhe ai për ne. Pra shikoni se sa të lidhme janë gjërat e ummetit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Le të qëndrojmë me këshillën e madhe, e cila ndodh në takimin e madh atje në pozitën e lartë pranë Allahut xhelle xhelaluhu, ku babai i njerëzimit ose babai i dytë i njerëzimit dhe babai i profetëve Ibrahimit alayhi salam, siç cilësohet pra Ibrahimi alayhis salam, sepse nga ai vijnë gjithë pasardhësit, pasardhësit e tij profet janë gjithë nga trungu edhe nga gjaku i tij. Ata cilët shkuan te Beni Israilit janë nga Ishaku, dhe Muhammed Mustafa alayhis salatu wassalam është nga Ismaili alayhis salam. E ky profet i madh, si babai i flet fëmijës dhe e këshillon, i jep një mesazh për një kohë shumë të shkurtër. Çfarë mund të ishte biseda e tyre? Çfarë mund të ishte biseda e tyre për aq momente sa i pat lënë Allahu Xheleshanu me bizedu ato me njëri tjetrin, pra që të shkëmbejnë mesazhe dhe të japin mesazhe të mëdha për njerëzimin. Një kohë shumë e shkurtër dhe njerëzit e mëdhenj dhe të mençur flasin pak dhe flasin gjërat më të rëndësishme. S'kishte as politik, s'kishte as ekonomi, as halle probleme smundje, as i gjë fare. E para i thot, përcilli ummetit tënd selamin prej meje o Muhammed. Dhe e dyta i thot, tregoj ummetit tënd se xhenetin e ka kriju Allahu Xheleshanuhu, dhe u i ti është i mirë dhe i bukur. Dhe u i ti është i mirë dhe i bukur, si që tregojt, dhe u i ti është misku dhe safrani, zaferani, ndërsa u i ti është i kthjellët dhe i ëmbël. E toka e xhenetit thot është gati për të mbjell, është gati për të mbjell, si ajo toka që është e punume dhe teku, dhe dheu është shumë pjellor, dhe toka është e begat dhe është gati për të mbjell. Ajo mbillet me subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu ekber. Ajo mbillet pra me dhikrin, me përmendjen e Allahu xhaleshanuhu. Vllai im, imagjino se çfarë mesazhi të bukur jep ky njeri i madh. Sepse njeriu sado që të lumturohet në këtë jetë, sado të mirësi dhe begati të ketë këtë jetë, nëse nuk e fiton xhenetin e Allahu xhaleshanuhu, aja si gjë nuk ka fituar, ai është i humbur. Sado që të zjasi kjo jetë, përjetësia është tutje, nuk është tunë të gjithë, ti maskush nuk është i përjetshëm këtë jetë. E nëse mirësitë dhe begatitë që ti ka fali madhi Zotë edhe këtë jetë që ta fali Allahu Gjeleshanu, nuk e vend shërbim që ti është njëri i dobishëm, edhe ti është njëri i mirë, që përndash mirësi edhe që përndash, pra që përndash begatit e njerëzit, të kesh lidhjet mirë me Allahun edhe lidhjet mirë me njerëzit, atëhere vllai im, nuk ke fituar gjë, nuk jete mesazhi Ibrahimit alayhis salam. Një bisedë shumë e shkurtër, po konstruktive dhe shumë e madhe në përmbajtjen e saj.
sa e sa biseda ne i bëjmë, po është e lartë, sa e sa biseda ne i bëjmë me njëri tjetrin i konsumojmë, e biseda tona janë thashe them, janë përgojim, janë shpifje, sa e sa biseda janë muhabete, dynjaj e koti pavler, sa e sa biseda janë sharje dhe ofendime dhe me prishgjuen, me fjalë të pista e ngarkohemi me mëkate. Ndërkohë që Ibrahimi alayhis salam ne na thot se ky xhenet që e ka kriju Allahu xheleshanu që është realitet, ashtu siç jeni ju realitet në këtë dynja, bile tregon edhe dheun e tij, tregon edhe ujin e tij dhe tregon se me çfarë mbillet ai dhe me çfarë ai xhenet pra ndërtohet, dhe thot me veprat e mira dhe me fjalët e mira, e prej tyre është dhikri Allahu xheleshanu, është përmendja e të madhit Zot. Në vend që të thushi fjalë pistë të përmend Allahun xheleshanu, në vend që të përgojosh ose të shpivesh përmend Allahun xheleshanu, në vend se të thush i diçka që është pa vlerë për ty, që nuk do të shpërblehesh për të, përmend Zotin xhelle xhelaluhu. I madhi Zot thot: "Wa dhakirin Allahe kathiran wa dhakirat." Për ata cilët e përmendin Zotin shumë, qofshin ato mashkuj apo femra, Zoti ka përgatitur mirësi dhe begati për to. E ne nga një herë na duket vetja sikur bëjmë shumë dhikr dhe sikur përmendim Allahun xheleshanu shumë, ndërkohë që po të shofsh nga 24 orë del shumë pak, nuk e di, ai ka 5% e jetës tonë, pra dhikr, përmendjet Allahut apo 1% apo 2%, dhe dum me hy pastaj tek ata që e përmendin Zotin shumë. Zoti na falte dhe na mëshiroft, amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أتي شيء لذت زمرا فورت مع الله جلشان نكم أنت ريا يباي برمنت ماضي نزد نسه دون ديك شم نجدو مجلس نجدو تاكيم نجدو أولي دوك هت دوك اندين مادية دي پارا جومت مادية دي پارا نمازت مادية نجدو وند دي نپونن تند تي نوك ري دوت پاي پر كويتو دي پاي پر مند اتي چه دو شم اتا دو شپيرتي مندية ندى شپيرتي ندى زمرن دو تاكيشت اي چه دو شم e pa دوشيم اتا cilet e دون مسته پر مي الله انجلشانو e پر مندين اتا ما شم سه كوش دو تيتر. E Allahu Xheleshanu thot për munafikët dhe për hipokritët, cilët nuk e dun Zotin me shpirt, po vetëm thjesht hiqen edhe shfaqen sikur e dun Zotin edhe sikur e besojnë Allahun. Xheleshanu thot: "Wa la yadhkurun Allaha illa qalila." Zotin na falte dhe Zotin na ruaj. E ata nuk e përmendin Allahun Xheleshanu vetëm se pak, aq sa ju duhet, thjesht sa më u shfaqe dhe sa më u duk. Nga i herë neve që pretendojmë se e dum Allahun Xheleshanu, shumë duket se kemi marrë sifatet atyre cilët nuk e besojnë Zotin, ose sikur hiqen, hiqen sikur e besojnë Allahun Xheleshanu. Zotin na ruaj dhe Zotin na shpëtoj. Ai i cili e don Allahun xhelle xhelalu shumë, dhe i di madhështinë atij, dhe i di atij pushtetin që ka, i di se ka në dorë gjithçka, pa dyshim ai nuk mund të ri pa e përmend Zotin, qoftë me shpirt, qoftë me gjuhë, qoftë me veprimet e tij. Kur ke lidhje dikë që ka pozitë, me dikë që ka pozitë ose që ka mundësi në dorë, gjithanë ke qejf që ta shfaqësh që e njeh dikë, që mund të marrësh i punë, që mund të bësh diçka. Edhe ndjen veten qetë dhe ngrohtë tek përmendja e tij se askush nuk mund të cënoj ty. E kur e do Allahu xheleshanuhu shumë, por se ti nuk e shfaq, ç'a dashurie është ajo. Kur ti e do Allahu xheleshanuhu shumë siç pretendon, por se nuk e përmend të madhin Zot, nuk bëhet dhikr për Allahu xheleshanuhu. Si thot profeti alayhi salatu wasalam: "Sabaqal mufarridun." E kalun thot, shpejtun thot, edhe kalun edhe garun ata cilët pra janë mufarridun, i than: "Wa men muferridun e ja Resul Allah." Kush janë muferridun e ja Resul Allah? Kush janë ata cilët pra kanë garu dhe kanë shpejtu dhe kanë fitu me veprat e mira? E dhakirin Allah e kethiren e dhakira, janë ata cilët e përkujtojnë dhe e përmendin Allah unë gjeleshanu shumë, qofshin prej burave, meshkujve dhe efemrave. Ja ju helledhina amen u dhkuru Allah e dhikren kethira, o ju cilët keni besuar në formë urdhërore, Allahu Xheleshanu ju thot ju përmendeni shumë Allahun Xhelle Xhelaluhu. Përmendeni shumë të madhin Zot Allahun Xhelle Xhelaluhu. Ndërsa dikush tjetër i vjen profetit alayhi salatu wassalam dhe i thot: "Ja Resul Allah, o i dërguari i Allahut, me të vërtet thot ligjet, rregullat e fesë islame dhe detyrimet e fesë islame janë të shumta, o i dërguari i Allahut. Janë të shumta, janë shumë ato, është fe e madhe kjo. Po më thuaj diçka që unë të përqendrohem, dhe të jetë diçka përfshirëse, dhe të jetë diçka që të më japë stabilitet në fe, dhe të më forcojë në fe, dhe të jetë gjithë përfshirëse."
I thot profeti alayhi salatu wassalam, la yezalu lisanu karatban min dhikrillah. Asiher thot mos të thahet gjua nga përmendja Allahu xhaleshanu, gjithmonë njoh me gjuhën me përmendjen e Allahu xhelle xhelaluhu. Ndërsa në ajetin e Kuranit thot: "Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu fatarda." Thot Allahu xhaleshanu, dhe ti kur thot wa kana amruhu furuta, dhe ti kur thot mos u bind atij cilët zemrën e ka të hutuar nga përmendja Allahu xhaleshanu. Po ta shohësh i person që rrallë përmend Zotin, që shumë pak e kujton Allahun xhaleshanu. Atëherë vllajim, kujtoja ti Allahun xhaleshanu dhe boje ti që ta përmendi të madhin Zotaj. E mosri me njerëz cilët nuk e përmendin Zotin, jo me thonë që tallen me Allahun xhaleshanu, ose cilët e mohojnë Zotin, ose cilët pra shkelin në ligjet edhe në kufit e Allahut xhaleshanu, që të rish me to pra edhe të kënaqesh edhe të rish edhe me bisedat e tyre, sepse shumë shpejt do të fillojë edhe zemra jote të ndikohet nga përmendës i Allahut xhaleshanu, do fillosh pra të largohesh edhe të ftohet zemra nga përmendja e të madhit Zot. Edhe zemrat ndryshken, edhe zemrat forcohen edhe gursohen. Dhe gursimi i zemrave, ngurtësimi i zemrave dhe ndryshkja e zemrave, si thon njerëzit e dishëm, është me hutim, kur hutohesh nga çështjet e ahiretit dhe nga çështjet e Allahut xhaleshanu, nga madhështia e Allahut xhaleshanu, hutohet dynjaja pra. Nuk je në terezie, ke humb busullën e drejtimit, nuk e di se çfarë bë fare. Nga hutimi pra ndaj përmendjes Allahut xhaleshanu dhe ndaj obligimeve të Allahut dhe ndaj besimit, dhe gjithashtu dhe nga mëkatet. Të dyja këto ta ngurtësojnë zemrën dhe ta ndryshkin zemrën, thonë njerëzit e dishëm. Dhe ilaçi për këto dyja, e para është përmendja Allahu xhaleshanu dhe e dyta është kërkimi i faljes pra ndaj mëkateve. Nëse këto dyja mundohesh ti bësh nga i herë, a keni pa vëllezër dhe motra, nga i herë do me përmend Allahu xhaleshanu dhe nuk ta kënaj shpirtin, Zot na ruaj, është bo zemra pra e fortë dhe ngurtë, ti hapi bisedë fetare për shkakun me dikë, nuk i pëlqe, ose do me ta ndru temën, ose del me event tjetër, nuk ta prano, ti do me boj muhabet feje, a i direkt del muhabet tjetër. Vlezër të ndërum, në këtë moment duhet me dit se duhet pa tjetër pra aty me u lidh me fort me Allahun xhaleshanu, aty me përmend më tepër me Allahun xhaleshanu, aty me ndigju këshilla edhe me ndigju pra për kujtim të Allahut xhaleshanu edhe më tepër, sepse me të vërtet zemra ka fillu me ungurcu edhe ka fillu me undrysh. E lusë të madhin Zot Allahun xhaleshanu të na i pastroj zemra tona, e lusë Allahun xhelle xhelalu që ne të na forcoj, e lusë Allahun xhaleshanu të na ruaj nga çdo mëkat edhe nga çdo e keqe e cila ne na dëmton dynjan dhe ahiretin ton. E lusë Allahun xhelle xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe me cilësitë e tij absolute. O Zoti ynë, ty të lutemi, na jep në shërim ndaj çdo smundje. O Allah, ty të lutemi, ja Rabbel Alamin, që ti të kënaqesh prej nesh. O Zot, ty të lutemi, ja Ilahel Alamin, ja Rabbel Alamin, o Zoti botrave, o sunduës i botrave, ty të lutemi, o Allah, që ne të nëndimosh shkëputemi nga ato gjërat cilat nuk i lejmë dot, ato cilat në dëmtojnë e në shkatrojnë e dynjanë dhe ahiretin tonë. O Allah, ty të lutemi, o Zot, në falin e fali prindi tanë, fali dhe gjithë besimtarët edhe besimtarët, inë Allah e jëmru bil adi, wal ihsani, wa itaj dhil kurba, wa jënhan il fahsha, i wal munker, i wal bagja, idhu kum la allekum të dhe kerun, wa akhimi salam. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.